të emotej në shenjë revolte, morën karriget e tyre, i nxorën jashtë ambienteve të salës plenare, aty ku edhe i vunë flakën. Duhet theksuar... Tuar, se... Si është komentuar edhe, qoftë nga analistët, si është komentuar në Shqipëri, kjo mënyrë e revoltës së opozitës atje? Po shiko, ka zëra pro dhe kundër, unë e thash edhe në nisje të kësaj lidhje që Zanafila është pikërisht arrestimi një prej antarëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pra të opozitës në Shqipëri, shumë ka nga ata që kanë kritikuar për vetë faktin që po themi ka patur zjarrvënje dhe sigurisht janë skena që unë e thash edhe pak më herët që janë skena që nuk të bëjnë të ndihesh krenar. Por nga ana tjetër, opozita dhe, po themi, zëra proan opozitës e justifikojnë gjithë revoltën e ditës së djeshme të opozitës me arrestimin e një prej antarëve të saj. Pra, praktikisht ka zëra dhe kundër, ata ndahen, po themi, në retorikën pro ose kundër opozitës, por kjo e fundit ka paralajmëruar që nuk do të ketë seanca normale, pra ka paralajmëruar që skena të ngjashme do të ketë edhe në seancat e tjera parlamentare, pra praktikisht nuk do të jenë të vetmet skena që do të shohim, edhe pse, unë e thashë edhe më herët, opozita edhe disa muaj më parë ka patur disa reagime të tilla, nëse do të kujtojmë parlamentin e Shqipërisë të disa muaj dhe më parë, skenat e kaosit dhe të protestos që opozita bënte për të drejtat e saj në parlament kanë qënë të shumëta në fakt. Edhe dita e djeshme po ashtu është po e njëjta situatë, madje edhe komisionet parlamentare janë bojkotuar nga deputetët e opozitës, ata nuk kanë qënë as ditën e djeshme pjesë e diskutimeve në parlament për ligjet, por as ditën e sotme nuk do t'janë dhe kanë paralajmëruar një bojkot pa fat. Duhet theksuar se krahas arrestimit të zotit Saljani, pra njërit prej deputetëve të opozitës, i cili ditën e sotme ka ditën e katërt në burg, opozita proteston edhe për njësër arsyesh të tjera. Nëse, po themi, i keni ndjekur zhvillimet politike në Shqipëri, gjykata kushtetuese ka folur disa herë në favor të opozitës në Shqipëri me disa padi që ka bërë opozita, por po themi edhe vendimet të gjykatës kushtetuese shpeshherë janë vënë në diskutim nga shumica socialiste, e cila praktikisht, siç është çështja e deputetes socialiste Olta Xhaçka, praktikisht ka refuzuar që të po themi të bashkëpunojë me opozitën lidhur me pretendimet që kjo e fundit ka, pra pretendimet e saj politike që kjo e fundit ka për përfitimet të bashortit të ish-ministres Olta Xhaçka dhe njërës deputetes së Partisë Socialiste, pra të mazhorancës. Kështu që po themi që arsyeja e vërtet lidhet me njësër pakënaqësish dhe pretendimesh që opozita ka dhe ajo që mund të konsiderohet vula që i vuri pikërisht aksionit të saj ishte arrestimi i deputetit demokrat Ervin Saljani. Mirë, atëherë, na trego pak a shumë historinë se si ndodhi të arrestoi Ervin Saljani. Çfarë flitet, për çfarë akuzet të rëm, thuhet se ka raportuar ai? Në fakt, është një histori e disa viteve, e shtrirë në disa vite. Fillimisht, Partia Demokratike denoncoi publikisht një skandal që në Shqipëri njihet si çështja Babale. E kemi në lidhje direkte dhe një tjetër deputet nga Shqipëria, është Klevis Balliu, kështu që ju faleminderit shumë për këtë gjitha këto informacione që na i dhat në këtë mëngjes. Do të lidhemi tani me Klevis Balliu, na e cili do të na tregoj më shumë detaje rreth ngjarjes Ervinit, gjithashtu dhe ngjarjeve që ndodhen gjatë ditës së djeshme në parlamentin shqiptar, por pas pak do ta kemi dhe analistin mentor Kikia. Mirë mëngjes, zotri Balliu. Mëngjes. Atë të faleminderit që jeni së bashku me emisionin e mëngjesit për të na dhënë më shumë informacione rreth ngjarjeve që ndodhen gjatë ditës së djeshme në parlamentin shqiptar, të nisura pra nga deputetët e PD-s, në këtë rast nga opozita atje. Si filluan, si nisi Zanafila e këtyre ngjarjeve? Sigurisht fillimisht duke hequr, pra duke e bllokuar foltorët më pas edhe duke vënë zjarr.
Dhe mirë faleminderit për ftesën. Fakti është që në Shqipëri prej vitesh tani më shoqëria dhe vendi jetojnë në një moment dramatik ku demokracia dhe liritë janë në një kërcënim konstant. Jo vetëm shkelja e kushtetutës për interesa politike dhe monetare të pushtetit aktual dhe të në veçantitë e Edi Ramës, por dhe heqja e çdo mundësie për zgjedhje të tjera dhe të ndershme në Shqipëri, të faktuar ato në raportet kombëtare por dhe ndërkombëtare, siç janë raportet e OSBE-Odirit. Ajo çka është edhe më errët në Shqipëri sot është mungesa totale e drejtësisë dhe kontrolli i saj nga duart e pushtetit. Fillimisht kemi rastin e liderit opozitës i cili akuzohet pa asnjë fakt dhe pa asnjë provë dhe prej më shumë se 267 ditësh ai është sot në masë arresti. Pavarësisht se prokuroria ka dështuar totalisht të provoj apo të faktoj qoftë edhe një akuzë të vetme ndaj tij. Madje kanë arritur deri aty sa të fabrikojnë fakte totalisht të pavërteta siç është që akuzojnë Sali Berishën se ka qenë kryetari i bashkisë së Tiranës kur ai nuk ka qenë kur kryetari i bashkisë së Tiranës. Në dosjen që vetë prokuroria ka krijuar. Rasti i dytë është rasti i Ervin Saljanit, i cili akuzohet se ka bërë një kallëzim të rrem, ndërkohë që Ervin Saljani nuk ka bërë kur një kallëzim, ndaj dhe nuk ka se si të jetë kallëzimi i rrem. Ervin Saljani ka bërë një kallëzim të rrem. Urdhroni? Ju thoni që Saljani nuk ka bërë një kallëzim të rrem, apo jo? Nuk ka bërë kallëzim fare, ndaj dhe nuk mund të ketë bërë kallëzim të rrem. Ervin Saljani ka informuar, Ervin Saljani ka denoncuar publikisht informacionin që ati kanë ardhur nga qytetarët, që është detyrë e çdo deputeti. Hetimi më pas është i prokurorisë, pa ai kur nuk ka çuar një kallëzim penal. Dhe sot ai është në burg për i dënuar me një vit burg nga një gjykatë e cila nuk merr parasysh absolutisht asnjë provë dhe asnjë fakt. Por pos këtij fakti tjetër, kemi Fredi Belerin, kandidatin ton për bashkinë e Imarës, i cili po ashtu sot është europarlamentar. Mirë, kemi në lidhje direkte edhe mentor Kikia analist. Mirë mëngjes, zotri Kikia. Mirë mëngjes. Faleminderit që edhe ju sot jeni me ne, e dëgjuat dhe zotri Balliun se çfarë deklaroi atë. Neve na duhet një qëndrim juaj për gjithë këtë situatë, gjithashtu dhe për deklaratën e zotri Balliut. Ajo që është e rëndësishme për të theksuar është fakti që asnjë shqiptar nuk ndjehet mirë kur shikon situata të tilla politike, kur shikon tensionet të tilla, kur shikon që në hyrje të parlamentit të ndizet zjarr, të digjen karriket ku deputetët duhet të ulen për të marrë pjesë në seancat plenare, për të diskutuar, për të propozuar dhe miratuar ligjet që drejtojnë këtë vend. Kështu që pa në këtë këndvështrim, situata është jo thjesht e tensionuar, por shumë se sa ka që është edhe e shëmtuar. Ajo pasaj që... Zita shqiptare, nuk do të ishte kjo mënyra më e mirë për të reaguar? Pa dyshim që ka shumë mënyra të reaguarit, edhe pse protesta është një prej tyre. Unë personalisht e mbështes protestën si një formë demokratike e të reaguarit qoftë qytetarëve, qoftë edhe të subjekteve politike, por nuk di nëse kjo formë që ka zgjedhur Partia Demokratike, sepse duhet të qartësojmë që jo të gjitha partitë opozitare janë në të njëjtën linjë sa i takon këtij aksioni politik, por gjithsesi ajo që mbetet le të themi më e rëndësishme është fakti se çfarë do të prodhojë kjo qasje e re në marrëdhëniet mes opozitës dhe majorancës. Sepse ne kujtojmë që jo më shumë se